Dhe pikërisht për të folur për këtë gjetje të barometrit të sotëm, me mua në studio është kryeredaktori i Euronews Albania Sonil Frashëri. Sonil, mirë se erdhe. Po, mirë se gjeta. Pse u nisët tek këtë pyetje? Pse kjo çështje? Atë ky sondazh i 13 që kemi nisur të bëjmë në këtë sezon duke filluar nga shtatori, dhe përveç politikës kemi filluar të merremi edhe me çështje sociale dhe çështje që shqetësojnë qytetarët. Nisur nga ngjarjet e fundit kriminale që kanë ndodhur me vrasjen në Fier dhe disa vrasje mafioze që kanë ndodhur në Tiranë dhe rrotull, vendosim që të pyesim qytetarët se sa të sigurt ndihen ata në raport me jetën e tyre të përditshme. Sa të sigurt ndihen ata në shtëpinë e tyre? A kanë frikë kur janë në shtëpi? Sa të sigurt ndihen kur janë në lagjin e tyre apo në qytet? Por edhe sa të sigurt janë kur udhtojnë për qytetet e tjera? Dhe gjetjet që kemi parë janë interesante për të thënë se si ndihen shqiptarët në të gjithë komponent. Pra ky është shtysa që ne morëm për të bërë këto pyetje, për të bërë këto pyetje qytetarëve dhe për të nxjerrë rezultatet që do ishin sot në orën 20:45. Pra nuk na zbulon dot nëse ndihen apo jo të sigurt? Mund të them që në shumicë shqiptarë ndihen të sigurt, por ka një përqindje shumë të konsiderueshme që nuk ndihen të sigurt dhe se nuk po i zbulojmë të gjithë. Po, jo, ajo që është për të theksuar është llojet e krimeve që shqiptarët kanë frikë se mos përfshihen ose se mos ndodhin atyre, janë krimet kryesore dhe besueshmëria te policia është një tjetër dhënë që është interesante në gjetjet e sondazhit të sotëm. Kur është realizuar, në çfarë periudhe kohore është realizuar ky sondazh? Sondazhi është bërë në datat 20 deri në 30 nëntor, është bërë me formulën e përhershme që bëhen të gjithë sondazhet këtu, është në 1000 me një kampion me për 1000 personash. Intervistat janë kryer intervista në shtëpi, pra face to face, jo me telefon, dhe gjetjet janë më pas janë llogaritur dhe kemi arritur në produktin final të ditës sotme. Mund të zbulosh disa nga pyetjet që edhe shikuesit ta di se çfarë përgjigjesh do marrin dark? Po, pyetja kryesore është sa i sigurt ndihesh në shtëpinë tënde, sa i sigurt ndihesh në qytetin tënd dhe në lagjin tënd. Më pas përgjigjet që janë dhënë për këto janë pyetur për të thelluar pak më shumë është sa besim ke tek policia ose nëse e përfshin në një krim a e ke raportuar. Dhe këtu gjetjet janë shumë interesante sepse pothuajse se gjysma nuk raportojnë krimet që janë përfshirë. Ata që janë përfshirë në krim nuk e kanë raportuar fare në polici krimin e përfshirë. Pra, këto janë pyetjet kryesore të gjetjes, po ashtu edhe besueshmëria tek policia se nëse do t'i ndihmojë ata në rast se do përfshiheshin në një krim. Pra këto janë kjo është perceptimi i shqiptarëve mbi sigurinë aty ku jetojnë ata dhe kush mund t'i ndihmojë ata në rast se përfshihen në një krim. Do të thënë kur nuk raportojnë, kur përfshihen në një krim, imagjino se çfarë raporti bëjnë nëse shohin një krim. Kjo duket se është edhe një nga shqetësimet më të mëdha, kam përshtypjen, në parandalimin e krimeve në vend. Për sa i përket kësaj fushe ne limitohemi deri tek çfarë mendojnë, nuk i interpretojmë atë që çfarë mendojnë qytetarët. Jo, është përtej kam përshtypjen e sondazhit. Nëse shohin një krim atë e xhirojnë celular. Faleminderit Sonil. Faleminderit.